Kryetari i Degës së Partisë Demokratike në Durrës, Ferdinand Xhaferi, ka denoncuar atë që e quan skandal që lidhet me abuzimet e fondeve të rindërtimit. Një godinë në lagjen Njët, cila i ka rezistuar tërmetit, rezulton e klasifikuar DS3. Mbështetja e qeverisë ka qenë edhe shumë e vonuar, edhe shumë e korruptuar. Këtu jemi në lagje një. Një lagje që po thuaj se i rezistoj të armetit, palati nuk ka asë një dëndim. Bëngjush Dako do të thonë të që këj palatë është akullore. Po për klientët e qeverisë dhe për zyrtarët e qeverisë, jo për gjithë banorët, është klasifikuar DS3 dhe paturpsisht ka marrë nga 5 milion lekë të vjetra. Shikoni këto këtu, në këto foto këtu. Jemi në lagje 18, jemi në plashtë të Durrësit, këto palate janë DS3. I kanë dhënë banorëve nga 5 milion lek vjetra, kur duan nga 15 dhe 20 milion lek, dhe po 5 milion kanë klasifikuar këtë palat. Fondet nuk janë ndarë në bastë nevojave, fondet janë ndarë në bastë të korupcionit. Ne po bëjmë kati denoncimin e 4, janë 3 denoncime që janë quar spakut për prokurori, janë dhe disa dosje tjera që ne po i çëm në prokurori. Ka të bëjmë me abuzimet me fondet, në ndërtimin e rrugëve, ka të bëjmë me abuzimin e fondeve të tërmetit.